Mendoni se do ketë qarje, do ketë... Nuk besoj, droa që jo, luftë të mërë madhës për të marrë bashkit. Nuk besoj që jo. Nuk besoj që ketë i gjëtë. Nuk do të ketë probleme me listat. Besoj që këtu, besoj unë të paktën, dhe jam i bindur për këto, pjesën e Luandit në këshillat bashkiake në rangë kombëtar, do të ketë Partia e Lirisë. Në aspektin politik, si e lezoni, zotë Qaqa? Në aspektin politik, ka qenë e detyruar, besoj që Partia Demokratike e kryesuar nga Sali Berisha të bënte një pakt të tillë. Nuk është se ka pasur shumë, po themi, shumë mënyra ose po themi planet të tjera, ka gjetur mënyrën, mënyra vetme, nuk ka një mënyrë tjetër. Në rastin konkret, paktën Partia e Lirisë ka një peshë specifike. Unë me të drejtën mendoja që dy partitë të tjera, të cilat tashmë kanë hyrë së bashku tradicionale pranë PD-s, që është LSHK-ja dhe PR-ja, do të ishin pjesë e këtij koalicioni. Kur në fakt ata kanë hyrë së bashku si subjekte zgjedhore në koalicion. Ka qenë zgjidhja e tyre, por sidomos Partia Republikane që ka qenë një parti tradicionale, do thoja madje nuk e ka tradhtuar kur Partinë Demokratike, do thoja, por siç duket ka qenë zgjidhja e tyre në këtë moment, ndoshta edhe kritik që ka zoti Berisha në lidhje me legitimimin ose pjesëmarrjen në zgjedhje. Është vetëm mënyrë. Mund të lihet kjo me ndonjë qef mbetje të mediut ndaj Berishës? Nuk e di, ka qenë edhe një moment tjetër, në 97, kur sa Bregoti domethënë është shkutur nga Partia Demokratike. Nuk e shoh të paktën, mund të jetë underground, por në prima facie nuk e shoh, pra që ketë diçka, nuk është shprehur askush. Nuk është shprehur, po se çfarë ka ndodhur në diskutime. Do mund të ketë probleme të tilla. Ndërsa Partia Demokratike tashmë me zotin Ali Behaj do ketë kandidatët e vet, dhe listat e këshilltarëve urojnë që të gjejnë, nuk e kanë marrë. Tani do të gjejnë se kjo ka qenë vazhdimisht, sumi që është bërë nga Lida Libe, nuk gjenë dot as kandidat. Kandidatët deri diku për kryetar bashkie i kanë gjetur. Madje janë. Jo qita, se qytetet janë publikuar, një pjesë më të madhe. Këtyre ka thënë që dhe do mbështesin. Po s'është kaq e vështirë, nuk është kaq e vështirë që Lida Libe është shprehur hapur. Kandidati është, problemi është për çfarë hyn në zgjedhje. Ka hyn në zgjedhje për të marrë. Për fituar pa. Jo, në zgjedhje, thjesht ke parasysh kur t'japin një certifikat, kështu që pjesëmarrje është tjetër gjë, apo hyn për të fituar. Për çfarë hyn këta? Ata hyn për fituar pa. Problemi pra, ato po hyn që të kenë pjesën e tyre, po themi, në kuptimin e legitimimit të PD-s dhe qoftë një përqindje shumë të vogël që në 14 maj de facto të kemi atë ndarjen përfundimtare, sado që të jetë përqindja që ato do marrin për thënë që ne do vazhdojmë tezën politik me kaq përqind, 3, 4, 5, 10, nuk e di sa më të marrin, por gjithsesi do jenë shqiptarët ata ose opozita që zoti Burimi, një moment për koalicionin. Po kjo që po përshkruhet ka ndodhur. Në 6 mars, nuk pritet 14 maj për të sanksionuar. Po që 6 mars tjetër. Dakor, po ka ndodhur. Po tjetër. Është dakor, është thjesht një rikonfirmim i 6 mars, duke është një premier, si thua. Dakor? Bravo. E para. E dyta, Ali Behaj, nuk e ka problemi ka emrat. Problemi që ka emri. Shumë i qetë. Tani që ka emri e partisë. Për të ka më si emri, kali, se sa kalorësit. Sepse, quhet PD, me pak shanse, a i mu të marë votat e të humburve, që shkojnë këtij votimi, që se kuptojnë, mendojnë se PD-ja është e Berisha, se duhet një fushat aq e madhe komunikimi për të shpjeguar njerëzve që kudesin po, se Berisha nuk është edhe PD-ja. Edhe mbase mund të ngatrohen, ëh, se shohin PD. Po. Nëse do presim të vota se po ngatrohen njerëzit, kjo është histori tjetër. Po ajo aty të parë ke 5% e ke jo, kemi pasur në kemi pasur dikur në një këshill që na dilte gjithmonë ai që ishte me A i pari dhe i merrte ai votat, kupton? Edhe kjo ndodh.